cât eu. Si festoshim na ushoshim një herë shkoshim me bekos, sigur i bekojmë së. Po ishte knajsi ma mabe se sasët, se kishim bërivon kash me gjatë o bokën. Kullesh, zana i meshim kash e në shkoshim një bekoj. Kurse se të qim me jelë se ma asë thjesht, atëhere ishte knajsi i puna bukësit. E hashim i herë mjetit, nuk e kishim për dici sët. Në kështë të si bekoshim, mujqoshim pesna për me honë qatë bukë. E na bote nona na vete me hotër, me gjatë, me vezë, ma veza ishte para. Nishim qirin e ne hashim bekomen një herë në rantjet. Atëherë dregen bote birek në në jurën. Në të kohën teme se të he, shishtu i bajnë. Me qëfarë bënde bireku, me qëfarë bënde? Boshin me shesherë ose me vezë, me vezë, s'kanë batalë atëhere, po boshin me kësho. Po nuk ishte vezë atëhere? Po kishte, po s'ka batalë kjo teknikë atëhere, boshin shumë me sire, sigur e bajnë na, ilëshoshin i sire, nërishin me sash, në la eme. Ishte tradicionale, më ndryshe. Po ishte më bukur atëhere, po jo? Ma një omel dilte, ma i merë me thënë atë asja, për Zotën. A i shimon shumë atë hera, nuk e di, po së të kabëll, po së në bajë të lajësi. Po vezët me shfa në gjyni? Me në gjyrë o të kushe, ose të verdhe, ose se s'kishin dalë, se të e kanë dalë ma shumë gjana. Po me shushtu, sigur e lëshin në seme, shashtun vezën, veshë e zishim, e në kushe, po ka qenë bëja shumë e merë, mirë shim të kushalë. E të verdhe, së jeshile, së kanë qenë gjyrat, në atë hera, në të ndretë. Në atë kohë sistemit komunist, kur zini vezet ju, a rushi nga të drejtusit e asoj kohë që mosu penalizonin? Po si rushim atëhere vesh i boshim për vedi se me dit të zve nuk të linshin, nuk të linshin, nuk të linshin. Na ishim me shpej në komunistër, ke kam lemi i fjalli ishim se i moshim dhe gjona të enve, se në në eme ishte si në i mode. Edhe ruheshi. Ruhin. A ma traditën nuk e ndaloni, e festoni gjdo vit pas vezet? Po pak ma të enës, se para i fjalli. Vezet gjdo vit i me gjyra? Vezet zi dhe në eme gjdo herë. Se në vishin kalamajt 40, kalamajt 40, se përqin ato, në vishin derë, në nëjme kishtë për të dalë para. A, vini fmit, e? Po, fmit, se përqin në kjo mosh, ku dishin që akumë në vishin në gjonat. Shumë e bugur, e që e bugur, e? Kishe knajsi, 30, fmit, 20, se ishte ne fshoti atëheri i madhës, e ne e kam hikë, fmijanë.